Mirëdita është një nga zonat më të prekura nga rreshtet e dëborës në qarkun e Lezhës, ku trashësia e saj arrin mbi 40 cm, duke krijuar jo pak probleme, kryesisht me bllokimin e zonave rurale dhe ato të zonave të thella. Rruga është e prishme, drita s'ka, më rrugë janë bllokuar gjithë. Këtu ku jemi tani është aksi i rrugës Rrëshen Lur. Është aksi me vështirësi më të madhe për nga situata që ka krijuar rreshtet e dëborës. Fshatrat e lartësive janë të bllokuara. Ka raste sporadike që marrin telefon për zhbllokimin e rrugëve, por me pushimin e rreshtet e dëborës, besoj që për 2 ditë të gjitha akset e rrugave, edhe me akset, edhe me fshatrat më të largëta do të zhbllokohen.